Ua today. Përshëndetje për ju dhe shikues të juaj. Nga informacionet që keni marrë paraprakisht edhe nga ajo që pak a shumë patët rasti me ndëgjuar edhe në studio me ne, çështë cilësoni këtë rast? Po, një rast i shëmtum, nëse njerëzit janë ataku do të thotë në këtë formë, në pronat e tyre, në shtëpitë e tyre, natyrisht që bëhet një mesazh të keq për sigurinë e qytetarëve. Veçanërisht për familjarët e të dëmtuarve. Dhe besoj që organet e lezbatuse shpejt do t'i apin kohje këti rasti. Or, ato nuk i mjaftuan edhe 20 minuta të shtëna me armë që ta rrinë deri në vendin e ngjarjes. Tash, nëse shojmë këtë lajmë, sa me ndoni se njerëz do t'njën të sigur në shtëpit e tyre, kër është dasht 20 minuta luftime për me intervenu dikosh në krush. E që është një vend jo shumë i madhë, pra ka qasit letë me shku. Po është e qudeshme pak, për shkak se në shumicën e rasteve policia vendet arrinë prej 5-15 minuta ma shumëti në vendet e ngjarjes, pavarësisht distancës ku është. Por në rastin konkret nuk i kam të dhana se është njoftu, në çfarë kohë është njoftu dhe kur janë marrë veprimet policore për të dalë në vendet e ngjarjes. Momentin që është njoftu policia dhe nga kjo periudhë, e deri në dalje vendet. Po, në fakt edhe ne nuk kemi ato detaje, por megjithatë po flasim për fenomenin e tillë. Nëse shohim nga prizmi fillestar si tentim grabitje, duhet ndalen fillimisht te ky fenomen, meqense kemi raste të shumta kohëve të fundit në madje në Prishtinë, raste në lagje elitare. Së fundmi kemi pasur raportime të tilla. Ku po dështojmë këtë mes? Pse kemi këtë lloj të plaçkitjeve kaq brutale dhe kaq shletësisht njerëzit armatosën deri në këtë mënyrë dhe jam syen ndoshta shtëpisë të dikujt. Po ka një mori faktorësh. Duke filluar të thot nga faktorët social e deri te masat që duhet të marrin institucionet e sigurisë. Po aspekti social, kuptimin ekonomik, njerëzit gjejnë alternativa për të pasuruar, ajo mbetet motivi i aty grabitësve, por në aspektin e në nga pozita e qytetarëve, si të ndihemi ne të sigurt kur dimë që njerëzit me armatim kaq të rënd pra në këtë rast, që të luftohet për 40 minuta, i bie që të ketë një armatim bukur të madhë, solid, dhe njerëzit nësi qytetarë thjesht nuk mund të ndihem e të sigurt me këto gjetje. Fakti që kjo është grabitje, lënd të kuptohet që kanë qenë njerëzit do të të përgatitën edhe me armë. Po të ishte vjedhje... Si grabitje, ose vjedhje apo të të vrasje? Nuk e di se s'kam qasën e dokumentat të cilët i ka prokuroria dhe policia vendit, po supozojmë që ka qenë do të si dyshime fillestare o konsideru që ka qenë grabitja. Unë motivet e personal që kanë kry këtë krim, këtë vepër penale, nuk i di. Ato zbulohen me kodë, dhe të pas zhvillimit të hetimeve, rastin me repilak, por si fenomen si rast është për të shqesu gjithë qytetarët, për shkak se të cenohet prona, jeta dhe pasuria e njerëzve në shtëpi, në pronat e tyre, është me të vërtet për të quditur se si është ka të ndisë shëshëria. Por institucionet e vendit, besë që shpejt e bojmë punën e vetë. A ka qenë kështu situata duke qenë se dhe ju keni qenë vetë zëvëndës ministri punëve të brendshme, si e shë situata në sigurisë para 5 vitesh në kohën kërë keni shërbyrë ju dhe tani? Situata e sigurisë është para fërsisht e njëjtë. Nuk mundi me thonë që s'ka siguri Kosovë. Kosovë ka siguri, për shkak se ka dhe tërë një numër të malë të kamerave që jena për lokacionet të ndryshme. Dhe qytetarët, çdo ditë më shumë, janë vetëdijsu për të bashkëpunuar me institucionet e sigurisë. Janë me databazë shtetërore, do të thonë janë kamera të lokaleve private, pronave private të cilët i vendosin të tjerët. Unë isha në altë pjesa që thatë se është pak e çuditshme intervenimi pas 40 minutash. Fillimisht, a mundesh me na tregu çysh vjen deri te intervenimi i policisë, edhe nëse ka qenë çuditshme 40 minuta koha prej momentit kur është lajmëruar dhe ka ardhur policia, hipotetikisht, a do të thotë kjo për një neglizhencë apo si, sepse për 40 minuta është mundësia me u kryer një krim shumë i madh. Unë nuk e di sa ka qenë koha prej momentit që janë lajmëruar organet e rendit deri në intervenimin që kanë dalë në vendin e ngjarjes. Por nëse janë lajmëruar institucionet e sigurisë 40 minutë më herët dhe dalja tyre në vend e ngjarjes pas 40 minuta është shumë. Po supozoj që ndoshta është neglizhu nga fshatartë ose nga të dëmtumë
që nuk janë lajmëruar institucionet e sigurisë, për ndryshe, besoj që duhet mirën masa ndaj personave që kanë qenë